Jemi rikthyer në studio, do të flasim në këtë pjesë të dytë për programin e garancisë rinore, nga i cili pritet të përfitojnë rreth 18.000 të rinj. Është bashkuar me mua në studio zoti Klevis Hysa, drejtori i Agjencisë Kombëtare të Punësimit dhe Aftësive. Zoti Hysa, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Është një program i garancisë rinore, një projekt në bashkëpunim me qeverinë dhe Bashkimin Evropian. Duam të dim fillimisht në terma të përgjithshme, se ku konsiston ky program? Programi i garancisë rinore është një program i cili është zbatuar nga Bashkimi Evropian, nga gjitha vendet e Bashkimit Evropian, duke filluar nga viti 2014, i cili synon fuqizimin e të rinjve dhe integrimin e tyre të sigurt në tregun e punës, formimit ose aftësimit, edukimit. Shqipëria në vitin 2022 ka marrë hapa konkrete në hartimin e planit garancisë rinore dhe bashkë me gjithë aktorët dhe tregut punës, duke përfshirë institucionet publike, bizneset, organizatat, shkollat profesionale dhe shkollat e arsimit përgjithshëm, ka hartuar një plan i cili u miratua në vitin 2023 së bashku planin e garancisë rinore së bashku me strategjinë kombëtare për punësim dhe aftësi. Programi garancisë rinore në tërsi siguron dhënien një oferte cilësore për gjithë të rinj, një oferte punësimi, edukimi ose trajnimi. Janë parashikuar që nga ky program të përfitojnë rreth 18.000 të rinj. Edhe kryesisht do të pilotohet pra fillimisht në tre qarqe: Tirana, Vlora dhe Shkodra. Si do të kontaktohet me këta persona? Pra do të jetë agjencia që do të vihet në kontakt me ta për t'i bërë apo për t'i informuar ata mbi këtë mundësi? Gjatë vitit 2023, pra duke nisur nga tani, deri në vitin 2024, garancia rinore do jetë në fazën pilot, e cila do zbatohet në tre bashki, në bashkinë Tiranë, Vlorë dhe Shkodër, dhe roli e Agjencisë Kombëtare të Punësimit dhe Aftësive është identifikimi dhe trajtimi i gjithë të rinjve që do shprehin dëshirën e tyre për të qenë pjesë e garancisë rinore përmes aplikimit që do bëjnë në zyrat e punës. Pra, çdo i rinj... Nuk janë aktualisht të regjistruar si... Aktualisht në zyrën e punës ne kemi në gjithë zyrat e punës në nivel kombëtar kemi 18.000 të rinj të regjistruar në nivel kombëtar. Në nivel kombëtar, i cili gjithmonë më shumë vjen në rritje, kjo si pasojë e punës aktive që po bëhet në identifikimin e të rinjve për t'u regjistruar në zyrat e punësimit për të shprehur interesin e tyre për t'u bërë pjesë e garancisë rinore. Si do të funksionojë programi praktikisht? Programi do të funksionojë përmes shprehjes interesit, pra çdo i ri do ketë mundësinë të shprehë interesin në përmes shërbimit online që ne kemi të punëkërkuesit të papunë, sepse garancia rinore për të qenë pjesë e kësaj skeme ka disa kritere, që është kriteri i parë, kriteri i parë është kriteri i moshës. Të rinjtë që mund të përfitojnë nga ky program do jenë të rinjtë që janë nga mosha 15 deri në 29 vjeç, pra pa mbushur 30 vjeç. Ky është një standard që kërkon programi garancisë rinore, i zbatuar dhe në vendet e Bashkimit Evropian, gjithashtu dhe kushtet e tjera që lidhen si të mos qenurit i punësuar, të mos qenurit në ndjekje të një programi trajnimi ose edukimi, ose të mos qenurit duke ndjekur arsim. Pra, të gjitha këto kushte bashk, me vullnetin për të punësuar, për të trajnuar ose për të edukuar, e bën pjesë çdo të ri e bën pjesë të programit garancisë rinore, i cili do të, çdo i ri do të suportohet përmes të gjithë aktorëve që janë përfshirë në zbatimin e garancisë rinore, ku aktori kryesor është Agjencia Kombëtare e Punësimit dhe Aftësive, për t'i dhënë një ofertë brenda 4 muajve. Pra, brenda 4 muajve... Pra, për ta qartësuar pak, në kur do të nisin aplikimet fillimisht, pra kur të rinjt do të kenë akses në këtë portal, pra tek Agjencia e Kombëtare e Punësimit, do të bëhen aplikimet? Aplikimet nga lançimi i fazës pilot, i cili u lançua të premten e kaluar, çdo i ri ka mundësinë që të drejtohet në zyrën e punës ose të shprehë interesin në shërbimin online që shërbimi Agjencia Kombëtare e Punësimit dhe Aftësive ka për regjistrimin e punëkërkuesve. Pra, kjo është nisë të qenurit pjesë e garancisë rinore, e kësaj skeme, këtij programi, nisë me shprehjen e kërkesës së interesit nga të rinjtë për të marrë një mundësi punësimi, formimi ose edukimi. Ndërkohë, cila do të jetë faza tjetër, sa është kohë shtrirja e këtij programi dhe çfarë do të ofrohet për këta të rinjtë?
Faza pilot e garancisë rinore fillon që nga ky tremujor i fundit i vitit 2023 deri në fund 2024, i cili do përkoj me zbatimin e plot të garancisë rinore në të gjitha bashkitë e vendit. Pra tremujori i 4 të vitit 2024. Ky është plani i garancisë rinore për zbatimin e plot të tij. Pra nis me një fazë pilot, i cili do të shërbej për testimin e garancisë rinore si një instrument i ri për Shqipërinë dhe më pas, i cili do të gjatë kësaj faze pilot ne do të intensifikojmë dhe bashkëpunimet me të gjithë aktorët e tregut punës. Dhe më pas, në fund të vitit 2024, fillim të vitit 2025, do të filloj zbatimi i plot i këtit programi, i cili do të vazhdoj deri në vitin 2030. Pra, një kohë zgjatje kjo, deri në 2030, i bie programi, zgjat gati i gjithë vite? Koha e mbështetjes i programi, deri në vitin 2030, është si pas planit të dakordsuar dhe me Bashkimin Evropian, dhe gjatë gjithë kësaj faze, pra, deri në 2030, ne do kemi një mbështetje nga Bashkimi Evropian për zbatimin e këtij programi, dhe më pas, programi do të vazhdoj pa tjetër me zbatimin për mes institucioneve shtetërore dhe gjitha aktorët e tregut punës që do të përfshire. Që duan të bëhen pjesë. Që duan të bëhen pjesë, kontribuojnë aktivisht në aktivizimin e të rinjve. Në momentin që regjistrohen të rinj, pra shprehin interes për të qenë pjesë e këtij programi, çfarë ndodh? Pra verifikohen kushtet dhe kriteret që ju përmendët, por çfarë ndodh? Përfshihen në një fazë trajnimesh? Gjatë nga momenti i regjistrimit dhe shprehjes së kërkesës së interesit të rinjve për të qenë pjesë e programit garancisë rinore, brenda 4 muajve zyrat e punës së bashku me aktorët e tjerë, bashkëpunëtorët e tjerë në zbatimin e këtij programi, ndjekin një proces rigoroz i cili nis me profilizimin e të rinjve si punëkërkues, të aftësive të tyre, intervistimin, dhe më pas kjo vazhdon në aktivizimin, në bërjen e një plani individual punësimi dhe formimi, dhe më pas ofertimin, brenda 4 muajve gjithmonë, ofertimin e një vendi pune, një kursi formimi profesional, trajnimi, i cili do të ndërlidhi me punësimin, me tregun e punës, ose një ofertë e edukimi, sepse flasim për një grup mosh nga 15 deri në 29 vjeç, e cila mund të jetë dhe pjesë e programeve të edukimit, e arsimit. Çfarë do ndodh, mund të shprehin interes të rinj, po në një moment pastaj refuzojnë që të punsohen diku në ato propozime që ju do të keni si agjenci, çfarë ndodh me ta? Mundësia që të rinj të ndërpresin angazhimin e tyre në këtë planin 4 mujor, që ata zotohen në momentin e aplikimit që do jenë aktiv, mund tjetë është probabilisht mund të ndodhi, por programi cili është zbatuar dhe në vëndet e bashkimit e Europian, pra shikon dhe këtë ndodhi, pra çdo i ri ka mundësin që të rriqet nga programi, për arsye objektive dhe subjektive që varen nga çdo i ri, por nuk e humbasin të drejtën e riaktivizimit, riaplikimit, duke përmbushur sërish të njëjtat kushte, që në momentin e parë që aplikuan. Për shumë, nëse kanë bërë një kurs profesional, e marrin dëshmin, nuk penalizohen nga kjo? Ata, në qofë se e ndjekin kursin, pa tjetër, si pas të gjitha parametrave që ka kurikula e kursit, ata e marrin dhe certifikohen. Në rast se e ndërpresin, nuk e marrin certifikimin. Por nuk e humbin mundësin dhe të drejten për të riaktivizuar, sepse ky është një program që synon që vazhdimisht t'i japi një mundësi të rinjve për t'u mbështetur në tregun e punës. Pra, garancia rinore është një mundësi që brenda është një ofertë, një mbështetje, që të gjithë aktorët e tregut punës i japi një të riu për t'a orientuar, për t'a forcuar atë në ndërveprimin me tregun e punës që të marrin. Edhe për t'i lehtësuar qasjen në fund ditës ndaj tregut punës, se ne dim që pjesa më e madhe atyre që janë pa punë janë edhe nga kjo kategori. Po. Ky është synimi i këtij programi dhe një nga synimet kryesore është që të rinjt mos të jenë të papunë afatgjatë. Pra, çdo i papunë afatgjatë është një person i cili kalon 6 muaj pa që në asnjë nga aktivitetet e tregut punës, që përfshin punësimin, trajnimin dhe edukimin, pra programi synon që të reduktoj dhe bërjen e një të riu të papunë afatgjatë. Pra, brenda 4 muajve, për qënë pranë çdo të riu, me gjitha instrumentet, me gjithë mbështetjen që jep garancia rinore,
për ta ndërmjetësuar efektivisht dhe për një kohë të gjatë në tregun e punës. Kjo i shërben edhe pa diskutim edhe nevojave që ka tregu sot për profesionet të caktuara, të cilat janë në munges. Ku do të, si do të jenë këto profile? Pra, cilat janë profilet që do të aftësohen këta të rinj? Profilet që do aftësohen këta të rinj janë ato profile që ofrohen përmes qendrave të formimit profesional. Këtu flas për ofertën e trajnimit, pra një nga shtyllat e garancisë rinore, trajnimin, formimin. Ne gjithashtu kemi hapur dhe një program të ri, që është programi i kodimit, i cili do të vijet në dispozicion dhe të rinjve që aplikojnë në garancisë rinore, që është një program ku Qeveria Shqiptare subvencionon marrjen e një kursi të aftësive të teknologjisë informacionit dhe komunikimit, programimit kryesisht, për të bërë pjesë aktive e tregut punës në të gjitha kompanitë të teknologjisë, po jo vetëm. Por, programi nuk është i kufizuar vetëm në sektorin e teknologjisë, por ashtu dhe në sektorin e hotelierisë, do ofrohen kurse profesionale në sektorin e hotelierisë, në disa profile të ndryshme, ku për shkak mund të përmend më të kërkuari që është kuzhina, pra çdo i ri që ka dëshirë është i papunë, nuk ka kërkesë të lartë për kuzhinën. Ka një kërkesë lartë për kuzhinën, sepse kuzhina është një nga ato profesione i cili tani më është i ditur që është shumë i paguar, që nga ato profesione që është mbi pagën mesatare, 2 fish, 3 fish ndoshta, dhe të rinj tani më kanë kuptuar dhe unë do doja që ti ftoja që përmes garancisë rinore mund të marrë një ofertë formimi dhe mund të ndjekë një kurs pa pagesë në qendrat e formimit profesional publike. Përmes edhe për këtë mjafton që të plotësojnë ato kritere, pra nuk kanë asnjë detyrim tjetër. Po, janë vetëm parametri i moshës dhe 3 parimet të mosqenurit i punësuar, të mosqenurit duke ndjekur një formim. E rëndësishme është detyrime financiare nuk kanë. Detyrime financiare nuk ka. Kjo prandaj vjen si ndonjë mbështetje e Qeverisë Shqiptare bashkë me Bashkimin Evropian dhe nuk krijon asnjë detyrim për të rinj, por krijon një subvencionim, le të themi, një mbështetje shtesë për të mbështetur ata në rrugtimin e tregut punës, për të cilët të rinjt kryesisht kanë vështirësitë më të mëdha të aksesimit të tregut punës. Sa është fondi total për këtë program? Fondi që akordohet qoftë nga Bashkimi Evropian, qoftë nga qeveria për të mbështetur këta të rinj? Fondi total që akordohet në fazën pilot mbështetet nga buxheti i shtetit, i cili është pjesë e programeve që agjencia zbaton, pra është një buxhet i cili ne e kemi ndër vite, por do t'i japim tani më një fokus për të rinj dhe mbështetja e Bashkimit Evropian do jetë e vazhdueshme në varësi të aplikimeve për të gjithë të rinj, për të subvencionuar ato kosto që mund të krijojnë nga programi, siç është formimi profesional, punësimi, gjithashtu dhe edukimi, dhe shumë e rëndësishme, përveç mbështetjes financiare, është dhe mbështetja në asistencë teknike, në dije, në zbatimin e këtij programi, në mënyrë që të jetë sa më efektiv dhe të arrijë. Do të thotë një paketë e plot. Po, që të arrijë një cilësi dhe një sukses, sikurse është arritur në vendet e Bashkimit Evropian, që ka pasur nga momenti i zbatimit garancisë rinore, ka pasur një trend ulës të papunësisë për të rinjt. Ndërkohë, zoti Hysa, unë dua të ndale pak edhe sa i takon ofertës apo vendeve të punës të lira pranë të regjistruar pranë agjencisë kombëtare të punësimit. Sa vende të lira janë aktualisht? Ose për gjatë këtij viti, nëse keni një shifër. Aktualisht vendet e punës të lira të shpallura në portalin, sepse Agjencia Kombëtare e Punësimit dhe Aftësive administron portalin zyrtar të punësimit, puna.gov.al. Dhe unë gjerë rastin dhe për t'i informuar të gjithë të rinjt, po jo vetëm, dhe grup moshat mbi 30 vjeç, për mundësinë njohjes së ofertave të punës përmes këtij portali. Numri i vendeve të lira të punës është, le të themi, është relativisht shumë i lartë dhe janë mbi 5000 vende të lira pune që postohen çdo muaj, që janë aktive për çdo punëkërkues që kërkon qoftë i papunë, por qoftë dhe dikush që do të ndryshojë vendin e punës. Vendet janë të shpallura në portalin tonë, në fusha të ndryshme, ku dominojnë sektori hotelieri turizmit, por jo vetëm, gjithashtu dhe industria përpunuese, tekstil, industria informacionit dhe komunikimit, dhe gama e ofertës është shumë e lartë, gjithashtu dhe gama e ofertës në nivele arsimore, pra ka punë për në nivelin bachelor, punë për nivelin e mesëm, pra dhe pagat variojnë nga paga minimale, le të themi, deri në paga që shkojnë mbi
2 milioane gjysmë lekë të vjetra dhe këto punë mund të aksesohen shumë lehtë përmes portalit kontar të punësimit dhe forma aplikimit është shumë e thjeshtë. Ajo çfarë agjencia ka bërë këtë vit, ne kemi nxitur një bashkëpunim me agjencitë private të punësimit, të gjitha portalet private të punësimit dhe sot agjencia, ky portal ka të gjitha vendet e lira të punës që shpallen në çdo portal privat të punësimit, janë të integruara dhe në portalin kombëtar të punësimit. Pra mjafton që të aksesosh portalin kombëtar të punësimit dhe gjen jo vetëm vendet që janë shpallur përmes kontakteve që agjencia ka me biznesin të vazhdueshëm për të marrë vendet e lira të punës ose ato vende që biznesi veti shpall online, sepse ne kemi një shërbim të dedikuar që bizneset mund të shpallin vendet e tyre të lira në portalin ton, por po ashtu dhe vendet që shpallen nga biznesi në portalet online të punësimit. E qartë. Ndërkohë ka interes nga qytetarët për të aplikuar? Ky portal, pra mundësia e aplikimit online, këtë vit ka pasur mbi 3000 persona që kanë aplikuar online, pra që kanë përdorë shërbimin online të aplikimit, janë vendosur drejt për drejt vetë në kontakt me biznesin, përmes aplikimit online, ndërsa pjesa fizike që ne shërbejmë duke i ndërmjetësuar përmes zyrave të punës, duke i ofruar të gjithë punëkërkuesve vendet lira të punës, janë mbi 25000, mesatarisht mbi 25000 referime dhe ndërmjetësime për punësim që bëjmë. Këtu po flas për një mesatare vjetore që bëhet nga zyrat e punës dhe kjo performancë gjithmonë ka ardhur në rritje përmes dhe instrumentave digital që po përdorim, digitalizimit që po përdorim për të ndërlidhur shërbimet e punësimit me kërkesën e biznesit, shpallin e vendeve të lira të punës dhe ndërmjetësimin punëkërkues vendi i lirë pune. E qartë. Zoti Hysa, unë ju falenderoj. Kënaqësi që ishit me ne. Shumë faleminderit dhe ju për ftesën. Faleminderit edhe ju që ta ndoqët, kemi mbritur në fund të emisionit edhe për ditën e sotme, miru takofshim.